Në Kosovë, dje janë mbajtur zgjedhjet e jashtëzakonshme në Rahovec, një komunë kjo në pjesën perëndimore të vendit, të cilësuara si një sprovë para zgjedhjeve të jashtëzakonshme parlamentare të 12 dhjetorit. Këto zgjedhje janë vlerësuar si premtuese me gjithë problemet e trashëguara nga zgjedhjet e mëparshme. Zgjedhjet në Rahovec pasuan zhvillime që u cilësuan si antikushtetuese, ndërsa veprime të tilla kushtëzuan edhe zgjedhjet e jashtëzakonshme të 12 dhjetorit. Ekspertët thonë se rruga deri tek ato zgjedhje është përshkruar nga shumë veprime që dëmtojnë sistemin kushtetues dhe juridik të vendit. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë atje Besim Abazi. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është në pritje të numërimit të votave të fundit të zgjedhjeve për kryetarët e komunës së Rahovecit në Kosovën perëndimore, ku detyrimisht do të ketë edhe balotazh. Votimet e jashtëzakonshme në këtë komunë janë vlerësuar si një sprovë për zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare që do të mbahen me 12 dhjetor të këtij viti. Kryetaria e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Valdete Daka vlerëson se kjo sprovë është e kaluar. Po, unë mendoj që e kemi kalu këtë sprovë, edhe ato mjaft suksesshëm. Raportet e vëzhguesve janë pozitive, nuk kemi ndonjë eksces apo ndë një incident i raportum asë nga policia e Kosovës, asë nga vëzhgust, pra i tërë procesi karijedh, ashtu si që është më smiri. Edhe vëzhgusit e pavarur kanë konstatuar se sprova është i kaluar, por si qëtë dritën Selmajnë nga Koalicioni Demokracia në Veprim, duke të rëshëguar probleme nga e kaluara. Të më dhënësit të tila janë votimet familjare, votimet publike, asistimi një personit më tepër se një personit tjetër, qëndrimi i personave mrapa kabinës së votimit, apo dhe tendenca e persona për të votuar më tepër se njëherë. Të gjitha këto, ligji për zgjedhjet e përgjithshme dhe rregullat e KQZ-së kanë përcaktuar dhe kanë sankcionuar si të tila, por fatkesisht ato vazhdojnë, pothuajse gjitha procesat zgjedhore në Kosovë ti përcjellin. Por pavarësisht rrjedhjes së zgjedhjeve të djeshme, të gjithë pranuesit janë të shqetësuar për atë se çfarë do të ndodhë me 12 dhjetor për shkak të kohës së shkurtër të organizimit të këtyre zgjedhjeve. Por natyrisht që gjithë e kemi atë shqetësim, mirë po pas ditës së djeshme jam pak më tepër e relaksuar dhe besoj se gjitha të shkojnë me rregull. Po, gjithsesi, ne shprehem qetësimet tona lidhur me këtë muajtë dhe javët që kaluan, edhe lidhur me ngjarjet që ndodhen rreth shprishës, do të thosha, në një mënyrë apo një tjetër të disa institucioneve, në fakt tashmë të gjithave, përfundimisht, dhe sigurisht edhe procesi kaq i shpejt i organizuar dhe i planifikuar, kaq shpejt e kaq lehtë, nuk është e mundur të kaloj pa shqetësime të njerëzit që i njohin rrethanat dhe njohin peshën e procesit. Megjithatë, duhet kemi parasysh se në të kaluarën ka pasur disa probleme, të cilat ndoshta pak kemi dosë skepticizmi se mund të paraqiten përsëri. Zgjedhjet në Rahovec u mbajtën pasi gjykata kushtetuese konstatoi shkelje të kushtetutës nga ish kryetari i komunës. Me ndërmjetësimin e kryeministrit ai kishte provuar të kthehej në punë më shumë se 45 ditë pasi kishte dhënë dorëheqje, por gjykata cilësoi kundër kushtetuesit të veprim duke kurzuar shpalljen e zgjedhjeve të reja. Problemet kushtetuese kurzuan edhe zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare, rruga deri tek cilat sipas Mazlum Baraliut, një osimir rreth këtyre rrethanave e ka lënduar sistemin kushtetues juridik të shtetit të ri. Me keqardhje kemi konstatuar dhe mund të konstatojmë edhe tash se kushtetuta e vendit, e cila është lavdruar shumë si tepër demokratike dhe moderne dhe gjithëpërfshirëse, doli ashtu siç kanë thënë ekspertët dhe kanë vlerësuar se është shumë e mangët dhe ka shumë situata të rëndësishme të cilat kruciale madje, për garancia të cilat nuk i ka para pa fare dhe në situatë të tilla mullije, atëherë është vepruar në mënyrë kundër kushtetuese dhe kundër ligjore dhe të gjitha aktet në fakt janë brengose se shumë lehtë e shpejt u bën ndryshimet, u bën veprimet të cilat ishin të dëmshme për demokracinë dhe të dëmshme për institucionalizmin e Kosovës. Zgjedhjet e 12 dhjetorit organizohen në tërsi nga institucionet e vendit për dallim nga zgjedhjet e së kaluarës që janë mbështetur dhe vëzhguar nga Organizata për Siguri e Bashkëpunim në Evropë, e cila nuk mund të jetë përfshirë në proces për shkak të qëndrimit të pandshëm ndaj statusit të Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.